Oh my Lord, my sins are like the highest mountain. My good deeds are very few, they're like a small thing. Ka gjeru, po shumesh e ka që kej për fara, edhe po s'kave, edhe nuk e ta, ose ngrej të sfi, edhe Allahu sallallahu më të sfi, edhe bën doa për veti, për familje, edhe për të gjithë vitin e Muhammedit alayhi salam. Lutja preferuar në iftar është, o Zoti im, në emër tënd kam agjeruar, në ty besoj, dhe iftar bëjmë në atë që ti në dhurove. Shkoj etje, mbushet në marën, do arret shpërblimin nëse Allahu do. Ka, të falërit e namazit e taravive, është sënët e sënitëve të kohë. 5. Të dhënit sa ma shumë sadaka, në mbush, gjatë muajit të Ramazan. Pse? Qofse i ki 10 euro zeqat, me dha. E nëse jetë në Ramazan, së kur mi dhosh 700. Se është 70 vesh për dhimi, e në qofse 1 euro e sadaka, së kur mi dhosh 70 jashtë Ramazan. Qofse në Ramazan, jetë 1 euro sadaka, jashtë Ramazanit është, së kur mi dhosh, jashtë Ramazanit, në Ramazan është së kur mi dhosh 70. Po 1 euro. Me jashtë Ramazanit në një për mjarit, se vapin i sasa euro, të me qitë 7. Për mjarit se vapin, për e qetit se vapin, e te. Pra, numëri madhë në madhë, numëri madhë në muslimanve, se shotin dhe sadakar, dhe shumë se një bujnë këmës në Ramazane. Dhe shumë njën, kur kam bletë toka lokale, shumë se në përhari kam bujgjatë të Ramazane. Për çka? Për me fitu se vapë. Se vapin më të madhë. Për gëna tonë edhe në Ramazane të kaluar dhe vitë të kaluar në dhe. Se çdo premte, çdo gjyma, çdo punë e mirë shpërblimi e dy fish. Shpërblimi e dy fish. Çdo punë që bëhet. Pra, kur kam qenë se i kam trakuar shumë musliman, ditën e gjyma, dënte pagimin e rrymës, dënte pagimin e barllokut, pagimin e ujit, ju ndihmon të jetim dhe fukarave. Dënte punë mira, pse? Se shpërblimi është dy fish. Do me njës një hatme, që ka pejgamberi njës të ditën e gjëma. Edhe përfundon ditën e gjëma, pëse? E me shpërblimin dy fish. Ditën e gjëma, çdo dhe e me shpërblimin dy fish. Po dhe denimi o dy fish. Në Ramazan, çdo dhe e për e mirë, shpërblimi o 70 fish. E tani në numër në mos, subhan Allah kanë thonë, edhe gjinoj o 70 fish. Meke, në namaz dhe një sevap me 100.000. Po dhe gjinoj ka thonë në numër në madhe me 100.000. Medine, në qytetin e pejgamberit, në namaz 1.000. Pa dhe veprat e tjera me 1.000, pa dhe gjinoj me 1.000. Në numër në madhe ka thonë shtë. Jo. Allahu alem se të kanë qëllua, po t'i po të kanë mire. Gjëma, shpërblimi o dy fish. Në Ramazan është 70 fish. Në Kuds është 500. Namazet dhe vepra tjera të mira. Medine, me 1.000. Meke me 100.000. Se vahë. A gjënoha, Allah e në 1 milion. Se ditën e gjëmonë, se në Ramazan, se Meke, se Medine, se Kuds, garamitive, Allah e gjënoha e në 1 milion. Shpërblimi është 2 fish, ditën e gjëmonë. Në Ramazan, 70, në Kuds 500, Medine 1.000, e në Meke është 100.000. E hadith dhe 300.000 për Meke. Po se vahë. A gjënoha e Allah e në 1 milion. Garamiti me shkirojë edhe. Allahu alem. Të bëri shumë i badet, se do mos në 10 të fundit të Ramazan. 7. Të dhënit iftar atyre që janë duke agjeruar në kohë të iftarit, qoftë me një urë ose se pa ujë. Se një riu, ka thimë një mik, një vëlla, një fshin, një kujshin, dhe jetë një iftar. Sa ka ai sevap për gjinimin, ashe e thirë dhe ti sevap. Qofse i ke thirë 10 vetë mësafir. E ki sevapin e 10 ditë të agjerimit. Që
që ja kërën një iftar. A i cili ka agjeruar. Qo se bëllë pejgamberi edhe një burë ose një dikuj e kishë shpërblimin, barës ma që ka agjeruar. Edhe për një qo se ka agjeruar, agjerimin të në ki, por ati që i kërën iftar, e ti agjerimin edhe të barë. Qo se i kërën dhe vete, e ki shpërblimin sa 10 agjerimin. Qo se i kërën një që kërën iftar, e ki shpërblimin sa 100 të cilit kanë agjeruar. E ti. Adamet e agjerimit janë. Në një, agjerusi të rikujtoj sa me shumë atë që është duke agjeruar. Agjerusi që atë agjerimit të mësa në punë që nuk po mund të agjeraj. Së më banë kesa, së më mojë vërë, shek vërë, ganë, i plak, i vlodë, zarë, në përnë ma në kohë. Së më në agjeru, së mënë. E një dhomë, së më shek në poshtë, së më nëshë, zotis nga rëkanë. Por më sa në këtë tërpuna, së më nëshë në agjeru, e Ramazanit. Që shko që e thëndit, nëse dëmtosh ka shëndeti, se ti bosh me qimë. Por jo këtë të të kush edhe jo mua në ku. Allah e s'po mëja që e thëndit. Ne, s'munësh, Allah e ditë dhe ti. Por që me banë, që qajtore tona, edhe që baktore tona, pletë shqiptarë musliman, jem ramë është të minan me tamet e kush e ullim që ato, letë bura, letë bata, kitë bata, gjavë të shtarët vjetët, hamshin, ishin qaj, atje që baktore, tri, reja, letë qajtore dhe që baktore, vesa mëshin të rëzësht në qaja, që kur me fanë, në udhën billah, në i Parisa, në i Londra, në i New York, në i Bosna, në i Qona, e jo që jena 100% muslimana. Përpara, kemi posi nuk kanë gjenu, e në këpa, edhe në shumë më marabër, edhe në katë të në qytet, edhe lokalit, kanë Ramazanin ku me perda, në oda shakër kërëta që kanë qajtore, edhe që kanë lokalit, me qitë perda, po vëllahi u shterim sa da, me qitë perda. E të do, e të shekej përda, se në gajla, se të të rëfau mave, më bëgja, sot që baktore, gjatore, qajtore, me qitë perda, po vëllahi s'ke, ta kemi plët njerë, që të në qaj, ka mundësi me himërën me pi qaj, ka mundësi me himërën edhe me këti shpirën, dhe një pak me Stefan njerës të kushje, që i përbërë, edhe dhe një ka mërë që më pak edhe o dalë të gjami, edhe ke njërëti që kalojnë e shore, edhe o dalë, ullë jashtë, qajtore jashtë, edhe ke njërëti që kalojnë e shore, në ka që i kome, ka dhe cigarën, urë 50 vjetë, 60 vjetë, kalojnë njërëti të plët njërëti, pe qaj, më të zhurë, se ka gajë. Marës, Allah në për ma pa, Allah në përmiso, Allah në rukë, Allah në përcohë. Agjerusi gjatë agjerimit të mësa në kohë që nuk më mund të agjeroj. Pashtu të të largohet nga përdorimi shprejve që flasin se agjerimi që ka i vështirët e gjashtë. Se në poshtë i vështirë, a që i ka për një me nuk i vështirë. E që i ka për një me o shumë i vështirë. Ma zërë se me besu nuk ka. Ma zërë se më falë nuk ka, ma zërë se me qimë nuk ka, ma zërë se me mëmje nuk ka, ma zërë se me pirhaji nuk ka, ma zërë se me një gjenët nuk ka. Përkan, hajtë cili s'ka. Ma letë se me besu nuk ka, ma letë se me falë nuk ka, ma letë se me qimë nuk ka, ma letë se me do sadaka nuk ka, ma letë se me do zeqatë nuk ka, ma letë se me pirhaji nuk ka, ma letë se me liku kënë rehas me tirit nuk ka, ma letë se me një gjenët nuk ka. Kush, hajtë cili da. Tre, të mos i punojnë ato punë të vështira, të cilat nuk jenë të nevojshme të mos të kryq atë Ramazanit, mos të lënë Ramazan punë të rënda, dhe mos të kryq punë të rënda që mu pose dhe të kryq Ramazanin nga me i dhvete, nëse ka mundësi që e punë mu kryq para Ramazanit, ose nëse ka mundësi mu kryq për 2-3 dit, jo për 1 dit të mu dhvete me kryq agjerimit, ose nëse ka mundësi aja punë të letë pas Ramazanit, se bismillah. E misnat dhe të kryqe në Ramazanit. 4. Të jetë sa dhe kur janë gjatë kujtë Ramazan, të këtë dorën sa ma shtirë gjatë kujtë Ramazan. Që është pitimi manë dhe është problemi manë. Persona që lironë nga gjerimi, të këtë tonë dhe gjatë desë dhe tje dhe market në moment, po për përganë nga pa. Personat e tjilë janë ne, i smuri. Por që posedruar i smuri e jetë nga obligimi a gjerimi të të jetë i smur ashtë, sa që pose a gjeran dhe t'i kejsohet gjendje. Ose dhe të valohet shërimi, apo dhe të dhimbje të mëdha. Nëse thunë që dikush është i smur, në tërë i smundje që agjerimi nuk dikon fare me ka të veshë,
do të agjeroj. I smuri ditët e pa agjeruara, i zavëzën pasi të shëror, po ashtë ditë kazajnë, pas Ramazan. 2. Ulltari. Allah që shumë ka libër që ulltarit e mos agjeroj si lehtim të i ulltarit e ju të mos agjeroj. Për momentin kur ai konsiderohet ulltar, mirë, po nëse do që të ulltej brenda ditës, duke agjeruar. Du që ati ta agjeroj. Dhe nuk ka të drejtë të prish agjerimin e asaj dite. Me mirë është për ulltarit të agjeroj. Nëse është i fuqishëm, e nuk e dëmton agjerimin. Dhe nëse edhe pse ka të drejtë që të mos agjeroj, ulltari duhet t'i kompenzojë ditët e pa agjeruar. Nëse ka qenë ulltar 3 ditë, pas Ramazanit të agjeru 3 ditë. Nëse ka qenë ulltar 10 ditë dhe ka ngrahur 10 ditë si musafir si ulltar, ai duhet ato 10 ditë me kompenzu si ulltar që ka qenë. 3. Shtatzona dhe qidhënsja. Shtatzona, nëse ka frikë se do të pësoj ajo, e unë shëndetit, ato femija e soj, lejo të mos agjeroj. Një po mos Ramazanit, dhe me plëcu ditë. E si do mos ditën dhe kur është shkurt dita dhe ditë të tërta. Pashtu qidhënsja, nëse frikësot për shkak të agjerimit, nuk do të ketë shumë që për të ashyrë femjit, lejo të mos agjeroj. Shtatzona dhe qidhënsja, do të kompenzoj ditët e pa agjeruara, një ditë për ditë. 4. Uria dhe etja madhe. Personi që ka uritun, apo etje të shtë madhe, sa që mund të smure, atëherë lejo të mos agjeroj. Ai që prish agjerimin për shkak të tuntit të madh, të urisë, apo të etjes së madhe, do t'i kompenzojë ajrin sa i ka humbur pa agjeruar. 5. Që detyruar me forcë të madhe për të prishur agjerimin, ta prish burin, ta prish shimetin, me forcë. Ati që i bërë presion, të mos agjeroj, duke të shtuar me raja apo eliminimin e të gjashme, lejo të mos agjeroj. Ti dhe do të kompenzojnë ditët e pa agjeruar, po e sa i ka mbitur pa agjeruar, jashtë Ramazan. 6. Ushtari që është në betej, e se mendon se ushtari se do të ndi dobësi fizike, kur të përballet me armikun, lejo të mos agjeroj dhe ti do të zavëzoj ditë me aq ditë sa nuk ka agjeruar. 7. Ismuri me smundje të rëndë, që nuk ka shpresë për të shëruar. Personi që mund nga do një smundje, të pa shërushme si smundje e kancerit e te, ka këti personi lejo të mos agjeroj, por ditët e pa agjeruar duhet të paguaj fitje është shqip dytorë. 4. Flaku, i moshuar që është i dopë, flaku që ka arritur në atë moshë, sa që agjerimi bërë dopë dhe keson gjendin e shënditit. I lejo të mos agjeroj. Kompenzimi ditëve të pa agjeruara është pagimi fitjes është shqip dytorë. Ata që e prishin agjerimin dhe obligohet pagimi fitjes është shqip dytorë nëse nuk ka mundësi materiale. Allahu të tillët i falë dhe nuk i ngarkon atë që nuk ka mundësi. Çka e prish agjerimin? Gjëra që e prishin agjerimin ndahen në 2 grupe, me ne. Ato gjëra që e prishin agjerimin për të cilat duhet të bërë kefaret, do të bërë kaza, kefaret është e lirurit e lirorit. Nëse nuk ekziston mundësia, atëherë duhet të agjeron 2 muaj pa të kryer jashtë Ramazanit. Nuk e pasur kujdes të mos agjeron ditë që janë të ndaluar të agjeron. Nëse edhe kjo që nuk mund ta bëj, atëherë duhet të ushej 60 vate. Ndërsa kaza është të kompenzuarit e një dite me një ditë tjetër. 2. Ato gjëra që e prishin agjerimin e për të cilët duhet të bërë vetëm kaza, gjëra që e prishin agjerimin për të cilët duhet të bërë kefaret dhe kaza, kur ndodh që agjerimi i plotson të gjitha kushtet për të qenë obliguar me agjerimin dhe prish agjerimin, për këtë obligohet të bëjë kefaret dhe kaza në 2 raste. Në një, të ngrënit e të tirit dhe të këlltitrit me qëllim. Ai që ha, pe apo këlltit diçka me qëllim, obligohet që si kompenzim të bëjë kefaret të agjeroj 2 muaj pa ndërprerje. Dhe kaza një ditë për ditë, që të mund 2 muaj e një ditë. Ai që e prish agjerimin me qëllim dhe ka mundësi me agjeruar, ky mas Ramazanit i ka 60 ditë. 2 muaj rresh. Edhe një 60 ditë. Ani nëse e prish ditën e dytë, por shon 60 me 60. Atëherë 62 e prish ditën e tretë 63 e ka prish 3 64 shumë para. 2. Të bëhet marrëdhënie me grua apo pa grua, apo forma të tjera. Personi i tillë si kompenzim në obligim të bëjë kafaret dhe kaza. 60 ditë deri në 60 ditë. Gjërat që e prishin agjerimin për të cilët do të bëhet vetëm kaza. Gjërat e tilla janë të gëlltitë të ndonjë sendi që nuk është i shqip, si për shembull, të gëlltitë të ndonjë monedhe, pare, kozhe të ngjashme, do të kompenzohet ditët e tilla një ditë për ditë, domethënë të bëhet vetëm kaza një ditë. Të ngrënit apo të tirit nga presioni. Në dhuna, ka prish Ramazanin, atëherë agjeron
nëse të ka prish një ditë, nëse të ka prish në 3 ditë, atëherë mund ka zonë 3 ditë. Ditët e tillë do të bëhet vetëm ka zonë 3. Të ngrënë apo të tirit pa dashje. Nëse njeriu duke marrë abdes, i shkon ujtë në fit, apo nëna duke e përkli për fëmijës së shimit, i shkon diçka në fit, pa dashje ti. Do të përkazon ditë të tilla. Kjo ke pi, s'karon me qëtë. Matere, që e pi ngoj edhe ujë ose vuk, do të pëqit me drenë. Edhe, pas Ramazanit, e vazhdon qinimi. Pas Ramazanit, e agjerën qatim. Por hajtë mas e qitarët që e kanë ngoj edhe që të gojt, hajtë të qërë atëre të ju kry. I hupe, i borë 60 dhe edhe një 60 dhe. Ngoj që e ti, të pëqit për e herë. Pra hajtë qita që e kanë ngoj edhe që përshkën të poshtë, hajtë të qërë, atëre të i fitove 60 dhe një, në agjeru dhe një 60 dhe një. Ka, të ngërën apo të tirit në rast të dëmëshmerit, e se të kush është i smur, apo është në lotin dhe i ti, nuk mund të shëndroj pa ngërën dhe papirë. Këtë duhet të bëj kazon dhe të tillë. Tekst, paraqitja të granë ditë të zakonshme që i vinë. Brenda ditës, nëse femre se vinë menstruacionin brenda kohës, ose sa është duke agjeruar, ajo do ta prish agjerimin. Ditët e pa agjeruar i bën kazon. 6. Të tillët me qëllim. Po që se dikush qëllimi është vjen, i tillë duhet të kompenzojë atë ditë duke bërë kazon. 7. Kur ndodh që agjeruesi e bën ndonjë veprim, që ai mendon që e ka prishur agjerimin. Dhe ha ose fin, po që se dikush vepron në këtë mënyrë do ta bëj kazan atë ditë. Kush ka ngrënë apo pirë pasi ka hyrë koha namazit të sabahit. Dhe është në dyshim se ka hyrë koha namazit të sabahit. Në këtë rast do të bëj kazan atë ditë. Por edhe me vazhdu agjerimin. Kush ka ngrënë apo pirë duke menduar që ka perënduar diellin. Por do më ka detale, por nuk ka perënduar. Janë në qoftë edhe disa momente të pakta, shënimin. Ati që i kalon po agjeruar i qëtë Ramazani, apo vetëm disa ditë, duhet të kompenzuar duke agjeruar ditët e pa agjeruar. Rekomenduar që ditët e pa agjeruar t'i kompenzoj sa më shpejt. Po, nëse vdohet që vjen Ramazani tjetër dhe ditët e mbetëra nuk i ka agjeruar, duhet t'i agjeroj pas kalimit të Ramazanit. Nëse nuk mund të agjeroj për shkak të pleqërisë, duhet të paguaj për çdo ditë nga lëvizje. Nëse ndodh dikujt, kjo është afruar vdekja, dhe nuk ka mundur të kompenzojë ditët e paagjeruara, i cili duhet të lëvë asnjë që nga një drejtë e pasurisë e tij të paguajë ditët e paagjeruara. Se ke agjeruar punë në Ramazanin, ke kohë 7, ose se ka agjeruar 3 vjet, apo nuk ke agjeruar 20 vjet, 20 muaj aty borxh Allahut. 20 Ramazan. Dhe orë vdeka, ki pasuni, atëre do të venon një tretën e pasurisë, i ki 3 hektarë to, do të shit 1 hektarë to, sa bën pare që ata 20 Ramazana me i pagu, i ki 3 dogojës, i ki 1 dogojë, do të shit 1 tretën e dogojës, e ki dogojën e madhe, i shit dogojën, i blema dhe vogën, edhe do të me i pagu ata Ramazan. Të mund 1 tretë e pasurisë do të mëlla me pagu Ramazan, për ndryshe je përgjes për Allah. Çka nuk e prish agjerimin? Gjëra që nuk e prishin agjerimin. Gjëra që nuk e prishin agjerimin janë. Çka nuk e prish agjerimin? Gjëra që nuk e prishin agjerimin janë. Grënia e pirë dhe marrëdhënia e time nga harresa. Ai cili nga harresa hajtë ha edhe vetë të cilët i kujtohet se është nuk agjeror, e ndërprin shimin apo pirë, dhe vazhdon agjerimin. Për këtë si argument kemi fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kush ka harruar që është agjerueshëm dhe ka ngerën apo ka pirë, le të vazhdojë agjerimin e tij. Ka se Allah i ka mësuar të hajë dhe të pijë. 2. E abolimin e gjumë, dhe kësi të mos të tri, ka ndodhë që Ramazani ka nam disa në kanet, po që dhe të e mra me tek mas të fyrit, kur i qu, i lanë. E më prish Ramazani. Jo, Ramazani nuk e ke prish. Po i era edhe dhe ditës, i era edhe mas dhe i era edhe mas të qinie, i era edhe 20 minuta para se më qu, me bojtar, i e flejtur, i e koqo. Qka me ba? Po se prish agjerimin. Agjerimin është i tisa, dhe është më pasër. Për me bo namaz për mon gjami për me kri Koranin, ka, agjerimi nuk prishet. Agjerimi prishet qose e bën me qëllim, atëhere, po, e spjegu ma e. 3. Të qëndruarit i pa pasën, po që se nëri gjatë ditës është i pa pasën, agjerimi ti është i vleshëm. I qumë sa boj në ora 6, ke boj pa pasën. Kene dej në ora 3, dej në ora 4. Kja agjerimi e kinë rejdo, është i likushme. A namazin që i ka anë e kibor, është më parë. Ka se pastrimi nga gjenaveti nuk është kushti agjerimi. Kërë e gjithë ditën i pa pasë. Edhe të njëse
nesër do të mos nesër. Edhe kem gjinu. Gjinimi jetë është të rregull, po me këru, është vetë pa pëlqyer. Po kuj ke lovate. Si jam kupton, çani ski drejt, mi koroni ski drejt, që ta vas ski drejt me vakt, në çave, ha? Edhe me fal namaz ski drejt. A namazi është të rregull. Amo gjinu, ne, pa pasë, s'është e dush me ish, ka shumë me formë sa temë. Po flas te rregullat e agjerimit. Po te rregullat e agjerimit, në po flas të namazit, se namaz me hi gjunot dhe pa abdes dhe beheje, ha? Me hi namaz gjunot, edhe me hi pa abdes namaz dhe beheje, ha? Me hi namaz, pa abdes, ka dore muja dhe imani, nuk dhe imani. Në unë o zotë, ati me shëllim e kam shumë i pa. Ka, te gëllitit e bagdhamit, apo qyra, apo të ngjashme, ves, te gëllitit e tymit, por jo dhe tymit e doanit, plërit e tjesë, po e piti cigaren, po kërë muhabit. Gjashtë, futja ujtë në vesh gjatë notimit, pastrimi, ushtrimi, apo flotimit. Para të dyve të me mirë tha, në ka një vla pesjashti, bëjt pilonin shumë të të shku në bajnë, po pa qëtë, që më bashkë në shumë, shka në bajnë arre, është të trudë mos të ujtë, edhe, në regullasht. Po në edhe të jetim të biologët në Ramazanit, a mos a javë lejnë, e sa i tini nuk ka nevoj po plasë, s'ka arsyja, po, në shku më të deshë me po gjithë shka, i lejnë që i kujtë rametit me më u largohë. Shtatë, të rjedhërit pashëllë. Të futrit të ndë një vize, më shkonje, të gjashme në fitë, të marin emisione muskulore, jo në shyse, dhe alivanosja, të fikë. Një dhe, kontrolimi psikologjik i femrës. Qka është vedru gjatë agjerimit? Ne, të shijuar të shimit të kërmos qene të mosdoshme shijimi ti, të dëshira ka krepa, për nuk është të mosdoshme. Nëse ka mundësi, pa shiju, atër është më mirë të mos shiju. 2. Të vajtër në pojnë të një gjenë, që nuk të rejtësi, sotë kërë i poshë dhe të jetë. 3. Të mbledhje të pështymes në shëllim të gëllitës para njerëve. Disa të të rritur të të kërën, po është në të nëse e të bërë pështyme, edhe që të poshtë e prish Amazonin jo, po nëse e të bërë pështyme shumë, sa që është buku shumë, më mirë me qitjarë, por pështyma nuk e prish agjerimit. Të mbledhën e pështymes në shëllim të gëllitës para njerëve. Por ndodhë që agjerusi të mbledhë pështyme për të larguar terje në vetë nuk është më kru. Por të mbledhën të asaj me shëllim të gëllitës para njerëve, konsiderohet më kru. 4. Të vepruar të qka që të pësën agjerusin, si të lujtit të ndërmjetuar të rëndët e 5. Nështë puthja, jepërën bashortës, i e markun edhe aprosha, Muhammed a.s. Aisha radiallahu anha thot, runua Ramazan nga puthja, se s'mund të qëndroni, edhe prish Ramazanin atërë të lohat, nga njerë për pikoni të senë, dhe ashtë ati kujti të këtë randa, po të janë gjona që i përkazu Allah në koronë të pejgamberë, nuk është marrë, me kalzue tena Allah, nuk ka marrë. Dhe për kejtë botës, në dojtë nuk ka marrë, me kalzue tena Allah. Qysh ka thonë Allah në koronë të pejgamberë? Disa hoxhullar ka thonë drejt, hiç pesfarës janë, disa i shkojnë ma akolla, po Zoti e ka dhënë direkt i ka dhënë. Marrë është me besu, marrë është me smofal, marrë është me gjinu, marrë me vjet, me rajt, me ti alkoholit, marrë me ushpihol, marrë është me bëpunqia, se ne ka thënë vërtet e para kejtë botës me dhëtë të komarë. Çka është me kruqja të agjerimit? Notimi pastrimi i trupit të fllatitit me ujë. Nëse ndodh që ujë të hyjë në brendin të stomakut pa qëllim, agjerimi nuk prishet. Ai vetet edhe me tutje plot. Transmetohet që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka lavur kokën me ujë, kur ishte agjeruar për shkak të jetës së madhe dhe ndërtisë së madhe. Është ndërti i madhe i shtu. Me rrades, e ke po me rënd, për një 80% ose 30% largohet teshti. Pejgamberi alayhis salam në Arabi zhena, edhe është kushtu, edhe e ka lënë kokën, po je shumë neshtë, edhe shumë je shëri, lejohet edhe të pastrosh komplet, veç dhe të morë, është me përmija, edhe a keton njeri ku të pastrosh, kur është shumë neshtë, për një 50% ose 80% ja hirë, se trupi pin ujë, po pse pin rima, kura pse pi ujë, agjerimi nuk përishet. Se agjerimi është kusht, qka i përkuj edhe të rëmune, edhe injekcionit i shyse që jënë, edhe pa shpreje, njeri me bo punë, mardhanje, ligjore apo jo ligjore, atjere prishet ta agjerimi. 2. Të përdorit e misvaku dhe brushet për pasimin e dhëmë, por është me kru të përdorit pasta e dhëmë. Unë në Ramazan, në dheshë Ramazani që kështë i lërë dhe të 3-4-5 në dorë, dhe 7
Ramazan, me pas, po, apo me kollodon që ishe të një disa që ishe kuptojnë, je pasaj dhëmë kur bëj sifir. Edhe kur bëj iftar, për të falë akşam në banë gjami. Gjatë ditës, se shkojnë shpejt, dhe shëse gojës ku mi vije edhe kam nevojë, të pastroj dhëmët, e marë përshit pa pas, pa kollodon, edhe i përkrej dhëmë, i pastroj vetë në ujtë e pasët. Se ulemoja ka thonë, kemi disa kollodon të pasat që janë kaneje, edhe dikon shumë dhe të me pasru gojnë, edhe masit të lajsh gojnë, edhe masit të pasrosh, ende jetë aja jeltia, apo aja elementi i pasës i kollodontit, dhe pa tjetër i pjesë ka me shkuma, atër është që ulemoja ka thonë, gjatë ditës pastrimi dhëmë me lejot, po pa pas, pa kollodon. Mendimi jam, po për ulemoja ka thonë, lejohet të bodë dhe kollodon, me pas, unë e përkrajnë mendimin ulemave, që jo që të Ramazanit, po edhe kur bëjmë iftar edhe jashtë Ramazanit, edhe masit bëjmë iftar, kur të lahet goja me kollodon, jo disa kollodon të forta, po shumë, do një po një ahi, një ahi ka ta qka është në gojë, edhe masit e ke shpëllat gojë, për një 5 minutë dhe hala jetë, dhëmë edhe gojë si një jere e pasit, apo e kollodon. 3. Të shpëllarit e gojës dhe hundës, kur nuk jemi duke marrë abdes. 4. Të parfirmosit me jetë të kërshme. 5. Të përty për të shqipit apo të shijurit e qumësit për të mirë e vogën duke pasur kujdes të mos gëllit të talgje. Të dhenit gjatë, a gjeru se lejote e atë gjatë, por në rast që një veprimi ti në dikon në dopsimin e ti fizik, atëra është të kru. Njësoj është edhe dhenja gjatë për analizët laboratorike. Dhe më më kru, por nuk e prisha agjerim. Po dhe të ndëshëm, tash për përkondojmë, vazhdojmë edhe në vitë, inshallah, të për kemi, po të kemi pustëshina, për gjami. Të lezoj internet, kanë pitur një djetarë, a bërë me dhe sadakanës, dhe a bërë me dhe zëqatë për gjami. Ulemoja shumisa ka të jo, zëqati edhe sadakani nuk e për për gjami, e se të mos zëqati, se zëqati është të të grupe, inshallah dhe dintit që të të spjegojnë, për fukara, për atë të grupet që janë të nëvështu. Një nëmër i mëllë ka në po, zëqatë dhe sadakaja edhe ditër mune për gjami. Qysh? Apo si të mos zëqati, në grupin që përdoret në grupin e tjetë po fiset edhe rrugën Allah. Rrugën Allah, e ka i ulemoja ka thonë, ty në gjitha qeshtin, për qeshtin e zëqati. Por të një ulemoja ka mëllë me ndirë. Zëqati, për dheri sa ka njërës fukara, dhe njërës shumë të nëvështu nuk e të gjami. A nëse të lecojnë kushtet atë tjetë, atërërë dhe jo të në gjami. Por ulemoja ka thonë e përjerë në mendimin tonë. Zëqati në ki boqë, pas, vitër e në ki vajgjit, sadakan e kisëne. Por bajke e jamis është pas të shdo muslimë. Që shiki pas me majtë dhomën tane, kuzhinën tane, shpinë tane, aborin tane, kerin tane, traktorin tane, dogujnë tane që i konan, që bëhojnë, gjamin, me mbaj gjamin, me pasrohë, me mbaj gjamin, e kanë për skejt muslimat. Pura dhe gra dhe dhmi. Bajke e jamis, marimi gjamis, me mbaj gjamin, me faburin, me pasrohë, me nejnë gatin, edhe me dhe për gjamin, me maru gjamin, edhe me mbaj gjamin pasën, e kanë farë skejt muslimat. Shtu po të njëve maja. Me mbajtën e gjamis, dërgimin e gjamis, me mbajtën e gjamis, e ka farë, obligim qdo muslimane dhe muslimane. Që shëti borqë dhe farës, me mbajtë shpinë tane, e ti farës me mbajtë shpinë Allah. Shtu po të djetarët islam, salam alaikum.